fshati Aranjell. Fshati Aranjell numron 130 shtëpi dhe rreth 750 banor. Për 130 shtëpive, më shumë se gjysma janë të mbyllura, sepse pronarët e tyre janë në gurbet. Fshati Aranjell është një nga fshatrat e komunës Oslomes, i cili përka infrastruktura është e për i reguluar. Me rrugë të asfaltuara, ujësjellës dhe kanalizim, të gjitha këto të investuara nga banorët e këti fshati dhe komuna e Oslomes. Banori këtij fshati Sadin Arslani, i cili disa vite radhazi ka qenë kryetari i bashkësisë lokale, na informoi rreth punimeve infrastrukturore që janë bënë në këtë fshat. Fshati juën i Aranjellit së gjinit me 130 shpej. Prej atyve 130 shpejve, ma shumë se gjimë sa janë më shijel. Jemi pa njërës, kanë marë gurbetin. Për para vërte shkojnë me gurbet, po familjet i kishim ke shpeja, vijim që të levzërlik. Sot pasune e kemi bol, e njaft, aman njërzit u ki kemi ke shpeja, kemi jetë presaj, fëmijit, jetën pashkohën shkuëll, mësuen për jashtë. 750 banor gjinë në fshatin të uan. A, vece banor, ma shumë janë në stranës, po se janë këtu në fshatë. Se jetëa taj për pasunaj, monimi nuk monimi të qajemi. Na fituen të gjemë në binë, në qyshin fshati o dretau, nuk o si ka qëan për para. Me rrugët, me asfaltim, me drejtim publik, me të gjithë të merat. Ushqyesin e kemi të vao për para, kanizimin e kemi të bua vejet, rrugën e ka bua obshtina, në ka bua zalin, në kemi morë në obshtina. Në ka nëjtë këto kemi bua gjamajen, në ka nëjtë gurbeqarët, pi më 3.000 euro, 1.30 euro. Vullnetarë gjithë kanë dhonë e kemi bua gjamajen, ma e merë se e reje. Në ka nëjtë në komuna, i kemi bërë monat e gjamajës, monit të istimatin, zonë të shefni. A, kretë me e shkuam, po në vece që jemi fukara ka njërzit, nuk i kemi njërzit këto. Ta monat të këti zalit, ne ka bërë komuna, pa kontribut të iqë me komunët e vetë, kontribut në atyve. Atë ma orpia që një këto ke qëtin a që, këta që një ke ore poashtër. A, në ka një mojën e këtë një ke gjymë, sa ke qëtin e këmë bërën vejat të poashtë. Në jemi të kënaqë pi komunës, që në ka nift, një mësut të në 75 jetë nuk ka nift, asë njëherë këtë gjohet të abuje, pa më dhohen katoni, se kemi bua për para ujësjelësin e gjohet kanizimin e kemi dhohen pare në ka nift, ama këtë në ka bua komuna, dhurat, pa dinuar hëqë. E ne mora të jeshim i njohë, mora të jeshim të kënoqë, a më nifje në atyve.
Në fshatin Haranjelle e takuam Gjahamitin, i cili na tregoi se si kanë jetuar më herët dhe për varfërimet të cilën janë ballafaquar gjatë asaj kohe. Ai tha se jeta ka qenë tepër e vështirë. Kanë jetuar në varfëri të madhe, kurse tash pasuri kanë, por kanë mbetë vetëm pa fëmijët e tyre. Sepse fëmijët e tyre kanë marrë rrugën e mërgimit dhe shkak i largimit të tyre nga vendlindja është mospunësimi në vendlindje. Kemi punau një vakët, i kemi punau arat me qije. Kosh me qije, kosh me lup, kosh me magjar. Si kundra ka pas mundësaj njëriu, a ka pëtëshe. Kjerëherë maj pas mi ka qënë kosh ka pas dy qije e në kosh ka pas një kal. I kemi punau arat me ata gjoja. I kemi punau me duër. I kemi kuar me duër, i kemi shaj me kol. Kosh ka qënë ma pasunek, i ka shaj me kol. A disa i ka shaj me luop, me ajvanat, me qije, me magjar, i kemi punau me duar, i kemi hedh me duar, gromdin e kemi hedh, e qitë një po ku kishtë e mërroan, o kone qitë një për jashtë, e kanë hedh gratë su, me lopat e kanë hedh. E kemi tërmau bereqetin e kemi shtaj në shtupaj, qashtu me i zjetë shumë, i kemi kuar, mo me, kështu, ka një duar i kemi kuar. Gërtu që ti kemi punau, Ne duhet gjithë, ka 3 tajar, ka 4 tajar, ka 5 tajar, si kundre ka pas mundësaj një, që i ka, ka pan pasunek, ne i ka pas 2 tajar, që rare punuaj një trolli, një si ta e ka lënë fushën, s'ka ataj, pak fort e kë punuaj, a ne e këmi punuaj me shatë, dy herë i këmi punuaj arat, i këmi, njerë i këmi punuaj, njerë i këmi mosh, me duhet gjithë i këmi buaj. E në qështu këmi punohë, që re shumë me zgjitë bezat që këmi shohën e që këmi kalu, onë këmë 82 vjetë, ne këmi kalu shumë me zgjitë e këmi buë të rollin e këmi. E në kuake në dritit e këmi tërmohë, jo si të hajë në frojë qëndë me buke në hajvanati, a ne këmi tërmohë kuake të tërmohënjëm, kalëzit të tërmohënjë, gratë, kalëzit që e kuarënjë për pikonjë ka një, kur i vëzit njëm ne, i vëzit njëm me vojka. E në asajt vojkës i venjëm se me drasa ishte dhe t'i vejmë një petë, ki më pikuj, kua kjetë grunit të pikuj atë. Ashtu e tërmojnë një më drithin. Ta e se bojnë i ta atë forë bukës, si bojnë drithit. Qashtu me kampanjë, qysh bojnë kampanja, qysh. I këmi qash shumë me zgjetë. O t'ka di, ma, ma shumë. Në mëna, përra këtë një ta ma mërë atë hejë. Po, zdi si të thëmë, taj pasunaj e ka shumë ma pa lezeshme, tërer ma me lezet ishte. Kor vingin misë të rëmuashim gjithë dhimnit, bo një mua betë, kjetëri lezet ishte. Taj s'kemi, kanë shkohu në sërëni, vjen një mejkë, do paj një kafe në më arzë darë, ku hanë asë një sene në shkonë. Rajmë këtë televizija sajtë atë, ma për para vërtejshin fukara, ama ma e lezeshme ishte. A unë, për mau për vetën thëmë, a e lezet, Ska më zvjenaj, taj pasunaj kemi e ma pëdjallë, caullët nga kanë shkau, nga jënë djerëtë, kemi jetë do pjesë që këta unik, në majlë zgjithme ishte ajo të njohaj. Vërte ishim fukara, qashtu me zgjithë punuar njëm, ama kur tërmuashim në mëram, kishim mua betë, kishim gjithë gjone kishim. Taj, pëdjallë, iqë, të falinere. Gjitha është sëtë shumë maj e mejrë, ama është në maj e zgjithme, Ma pasuna i ka palezit. Darsmat për para i bunjim në përshpejet. Kishin lezit, ka një a bunjim darsëm me kongatar, me njërës, do vi një mejk, do shkujmë mua bit, do tërmuami, do bredhim bat, do bredhim filgjona, gjoja, kua qeles dhe lik, kishte, aman kishte fukra lik shumë. Taj pasuna i ka lezit për një aprisht nuk ka, darsmat i bunjim për restorantet. Aha, atyve du të rive u duket ma mejra, ma neve nga duket ma mejra, kur ka qua ndarësma të keshpeja, një afë, shethëshim me familje, me gjojë, taj një notë buën ndarësëm, to e ndarësme ne buën, sa dini shkuen me ndarësëm, a quet
se shkuin ke Arabella, ke Nexhati, kur i pëjt, nuk i pëjt, se ke Dasmuri shkuin, po i pëjt ke restorante, ke cëli restorante janë. Migrimin e banorve tregon edhe Gja Ramazani, i cili thot se pengesa më e madhe në fshat është migrimi i banorve në për vendet e huaja. A i tha se migrimi është plagë e pashurueshme, jo vetëm për banorët e fshatit Haranjell, por kjo plagë është në të gjithë fatrojet shqiptare. Fshati jo, konkretisht, në pipamjen e kësa infrastrukturës, është në nivel. Kur thamë në nivel, rrugët, uji, kanalizimi, rryma, janë ma mirë së duhet tjetë. Në kanë ndihmon komuna, në ndihmon komuna, edhe u jemi mirë njohës. Vetëm se pengesa ma e madhe, që është në fshatë dhe në gjithë trujet shqiptare këtu në këta vise, e migrimi i banorve që na ikin. Kjo është plagë e pashërueshme. Duhet t'i gjindet një far mundësia, a nuk ka mundësia. Për shembull, nxënësi, gjalli jemi mësu gjallin këto, i morë në Zvicrë. Ska punë, ska vetë. Kjo është puna. Fshati, që ashtu si të regun shokët, plëtsisht pajtojmë. Ma para, kishim përën shumë, po kishte ma knaqësi, se dëshkuish këni në shpi, do të vjen një kafshat buke. Ta shti s'ka, më vetëm një kafe do pishu, se s'pinë, do t'i kishu.
vetëm merresh me televizionin edhe kur gjatë qëtër. Kjo është puna. Kemi në xanës, kemi të mirë, në mësojnë jashtë. A në jashtë do jesin. Kështu, kam në ipin e mëson në Zvicër. Do jesin në Zvicër. Një në ipin mëson në Shqipëri. Do jesin në Shqipëri. Kjo është fakt. Kryesore prej komunës jemi të kënaq. Njëherë jemi të kënaq që sa herë që i kaluem rrugën për në qytet, e shofim flamurin kukezin. Në fshatin Makedon, flamuri Shqip valon. Kjo është një kënaqësi e madhe e pamohshme. E dyta, do hysh në komunë të presin shqiptarë. U tho mirë më gjisë, nuk tho dobro utro. Kjo është një kënaqësi e madhe. Disa gjana janë të mjaft të përmirësume në atë pikë pamje, ose në gjyqë, ose ku do shkosh do këmë. Ka, apo njerëzit na ikën, faleminderit, që me dhe njerë, qofshi me njerë, rrofshi edhe uruj punë të mbarë, të vizitoni ma shumë fshatra, të shefet si o situata e popullatës kërqovare. Se migrimi ma i math se në Kërqov, ma ndaj vjen struga. Ndryshë është pak në gostivarje të tova. Ka ma te për investime, ma kene ma do bëtë është. Rofsh. Kretët të na thonë në ashtu se do buem, do buem, ne vendinje nuk e lishuem. Kom qonë pak taj ka Zhvica ke gjemë, fëmijit qanjim për të jertë këto në vendinje. Su kishte lezita që, du më ke shokte ju, në ke shkullë ju, aman s'ka punësim, përshka këtë punësimit që nuk ka njëzit e ju në punësohen, në vend punësohen të falish njëzit e ju në termë që e hekim një atëjmin, e hekim bërlokun, e hekim gjithë të këqë jetë, ju në punësohu pi strumice, pi velesje, nuk di pi ku, pi gjergjelije, neve foshën në imorën, zolomin në kanë lishau, fëmijit nuk në kanë shtajnë paunë. Si kur tishin ata fëmijit këto në paunë, ne ma shumë do kishim, ne ma me do ishte vendit për paronte. Se vendin e ma njërzit. Ne thomi parja gurbeti aman, pa njërës o vendit i këtë shumë. Fshatin Aranjel nuk ka shkollë. Fëmijët e këtij fshati mësimin e ndjekin në fshatin më të afërt, në fshatin Sërbic. Në këtë fshat veprojnë shumë afarisë të cilët në punën e tyre kontribuojnë në punët infrastrukturore të kësaj lagje. Ka 4 firma të cilët merren me punë ndërtimore. Në këto firma janë të punësuar banorët e fshatit. Këto firma janë ka fshata e gojës për ato, sepse prej kësaj pune sigurojnë ekzistencën e familjeve të tyre.
Në Ranjel shkollë nuk kemi, vakti le kemi sa unë sërbis, o njatë këto shkollë e sërbicës. A, kur kemi pash ma shumë zonës e kemi mësau, para kështë sa vjetës, jënë mësau pak kohë në Ranjel. Kishte ma shumë zonës, a shkolla nuk kishte në sërbicë, e i mësau më këtoni, e pas që i kohë, a ma shumë a kretë ka që anë shkollën e kemi pas në sërbicë. E tash nuk kemi fëmi, shumë pak fëmi ka. Një sërbicë të thujnë me kombe. Ta u ka mësau u opshtina, u lishon kombe. A dzancive shkuen në Serbis, në Sher, kuan e kuan, kushtet i kanë të mera. Jemi të kënoqë me ata gjoja që fëmijët na uthtuen. A na përkrau opshtina, pushteti, nuk e di, firma ka këtu në Ranjel, po ka katër firma, një firma e madhe është firma Ardi, a firmat me fasada që merren, firma Ardi merret me dërmtari, me magazin për materiale drejtim për gjoja, e ne e një firmë është vllazi Tafmeti që merren me fasada, me gispunus, me ata gjoja. E dy firmat vogle janë që liti fikse në Zifi, fikse punuen me gjojët matë vogla këtu në përfshate, në përfshate të kjire. Me e janë, kemi pak biznis këtu që punuen punëtorit janë të shtajnë pa unë për firmat, të juna, kemi